ndahet nga jeta regjizori i njohur Gjergj Xhuvani. Regjizori i njohur Gjergj Xhuvani ka ndruar jetë sot në një spital në Rom pas një sëmundje të rëndë. Gjergj Xhuvani njihet si regjizor, skenarist, producent shqiptar. Ai lindi në vitin 1963 në Tiranë. Në vitin 1986 u diplomua në Akademinë e Arteve në Tiranë, Dega Artet Dramatike. Që nga vitin 1986 deri në vitin 1990, ai punoi si asistent regjisor në shumë filma dhe në vitin 1991 realizoi filmin e tij të parë Bardhezi. Xhuvani do të mbahet mend si autori disa filmave tepër të suksesshëm të pas viteve 90, si Lindje për Ndim Lindje, I Dashur Armik dhe Dashuria e Fundit. Vetëm pak javë më vonë, pritej të mbahej premiera e filmit të tij më të fundit Liqenim, të cilin regjizori ndjer fatkeqësisht nuk mundi dot ta shohë. Gjergj Xhuvani është I martuar me aktoren Luiza Xhuvani, me të cilën kanë një djalë 31 vjeçar të quajtur Konstantin.